shkruan Mero Baza. Sociali Berisha ka kërcënuar se nëse televizionet doftojnë Edi Ramën, ai do t'i çojë njerëzit e vet të hyjnë në studio ta nxjerrin me dhunë. Natyrisht është thjesht një vegim i pafuqisë së tij, mënyra se si ai e ndron betejën me kundërshtarin e vet. Kur të lëm fuqit dhe shikon se e ket pamundur të bësh betejë, kur e ket pamundur të marrësh vota, e ket pamundur të mbyllësh gojën me argumente pasi shpif, e vetmja dëshirë që i zbulohet nga përbrenda është përdhunimi. Dhe nuk e ka vetëm se është në opozitë dhe nuk ka fuqi shtetërore. Kur ka qenë në pushtet, natyrisht ka bërë gjë më të mëdha. E ka burgosur liderin e opozitës, i ka masakruar të tjerë duke i rrau rrugëve me bodyguardët e vet, ka djegur redaksi gazetash dhe ka burgosur gazetar, ka shkatruar bizneset të tyre dhe i ka dhunuar kur e kanë denoncuar. Por edhe atëherë kur nuk i mjaftonin të gjitha këto, i shkonte në mendje t'i dhunonte dhe banesat. Ndoshta tani është harruar, por në vitin 2012 ai pati një tërbim të pashpjegueshëm pse familja Elinda Ramos kishte ndërtuar një pallat në pronën e saj dhe vuri 11 kushërinj të tij nga tropoja, pushtues tokash në qytetin Studenti. Dhe i shkonin lindës para pallatit duke i kërkuar llogari vëllezërve të saj pse kishin ndërtuar një banesë në tokën e tyre. Për të qenë deri në fund tribal në protest, merrnin pjesë djemtë e xhexhallarëve, mbesat dhe kushërinjtë e tij, pra thjesht fisi i tij zaptues nga tropoja në Tiranë. Më pas me një helikopter të Ministrisë së Mbrojtjes fluturoi mbi shtëpinë që ndërtonte Edi Rama në Surrel për të terrorizuar njerëzit aty dhe për t'i krijuar ndjenjën e pasigurisë. Disa javë më parë rreth 20 protestues të tij shkuan afër shtëpisë së Edi Ramës në Surrel për të protestuar. Thirrja u përsërit sërish në mitingun e fundit të dështuar para kuvendit në Tiranë. Ideja se ky ka të drejtë të vijë e të dhunojë në shtëpi është një instinkt shtazor që buron nga honet e errta të primitivizmit të tij, që duket se po e sundon tani gjithë personalitetin e tij. Duke u ndjerë që është i dobët, i pafuqishëm, i pavotuar, i papërfillur dhe mbi të gjitha i përçmuar në opinionin publik, ai duket se po fiksohet dita ditës me idenë që armiku duhet dhunuar në shtëpinë e tij. Dhe shkuarja e tij pranë selisë së PS-s një javë më parë udhëhiqej nga ky instinkt shtazor. Sot ky instinkt i u shpërfaq kur pa që dje Edi Rama në studion e Fevziut shmontoi gjithë gënjeshtrat e tij për çështjen me Gonigal dhe ia shfryu gjithë tullumbacet e gënjeshtrave të tij. Dhe i tërbuar sot dha kushtrimin se nëse dikush tjetër e fton Edi Raman, ai do t'i hyjë në studio me bandit. Natyrisht ky është një gjest i mirëpritur më shumë nga kundërshtarët e tij sesa nga ushtarët e tij. Është ajo pika që derdh gotën dhe që mund ta fundosë dhe fizikisht nga kjo botë. Por është interesante të kuptosh pse ky njeri mendon se tani e vetmja shpresë e tij për të mundur Edi Ramën është të shkojë ta dhunojë tek shtëpia, tek zyra apo në studio televizioni ku çmonton broçkullat e tij. I vetmi shpjegim është pafuqia e tij. Si çdo njeri i gjallë, i dështuar dhe pa shpresë, kur mediton i dëshpëruar se çfarë mund t'i bëj kundërshtarit që nuk e mund dot, ai mendon skena apokaliptike si shkuarja në shtëpi, dhunimi, nxjerrja me dhunë jashtë nga studiot apo selia dhe pastaj marrja e pushtetit të tij. Betejë politike dhe elektorale i është kthyer në një thmerr pa shpresë që nuk do ta provojë më. Dhe si ata pleqtë fikur që shikojnë ëndra sikur kanë zënë të dashura të reja dhe janë 20 vjeçar, Sali Berisha në perëndim të jetës së tij politike e fizike. E vetmja ëndër që shikon dhe masturbohet është se si ta dhunoj fizikisht kundërshtarin e tij, ti prish shtëpinë, zyrën, studion ku flet dhe të shfaqet fitimtar si dhunues. Është i vetmi shpjegim për ëndrat e tij dhe këto ëndra shpjegojnë gjithçka, se kush është Sali Berisha dhe cilat janë instiktet e tij shtazore. Për 32 vjet ai ka rekorde pafund të dhunës fizike ndaj kundërshtarëve dhe rivalëve e brenda partisë. Duke u dhunuar fëmijët si të ndjerit Pashko, duke i dhunuar vet fizikisht, duke i rrahur me bodyguard, duke u djegur redaksi e makina gazetash, duke shkatruar seli dhe tani në fund të jetës së tij, duke ëndërruar të shkojë edhe në shtëpi si dhunues. E dëgjoja sot kur kërcënonte televizionet mos e ftojnë më në studio Edi Ramën se do të hyjë brenda për t'i dhunuar. Në fakt Edi Rama i ka shkuar në shtëpinë e tij në studion e djalit të tij, ndërtuar me gjakun e 26 shqiptarëve masakruar në Gërdec dhe qindra historisë korrupsioni dhe ata janë i argëvitur. Vet Berisha është i argëvitësi më i madh i tij, duke u lutur qoftë dhe 5 minuta ta përfill dhe të shkojë në debat përballë. Mos përfillja dhe injorimi i Edi Ramës për të po kthehet në makt të jetës dhe do patjetër përballë qoftë dhe duke i shkuar natën kur flen në dhomë të gjumit. Ky njeri ka tani partinë e tij private, por nuk i dele keqja dhe do edhe selinë e Edi Ramës. Ka një qytet të tërë me apartamente të vjedhura tek ish klubi Partizani dhe vila në Lalës, por nuk i dalin dot dhunojë dhe shtëpinë e Edi Ramës. Ka varrezat e tij private në këtë vend me të vrarët nga dora e tij, djalit të tij dhe të pushtetit të tij, por nuk i dalin, do të ketë në këtë varrezë dhe kundërshtarin e tij. Kaq mjafton për të kuptuar që e vetmja gjë që e mban akoma gjallë fizikisht në jetë është urrejtja, dhuna, nekrofilia dhe mbi të gjitha drama e mosprëfilljes duke e trajtuar si të vdekur të pakallur. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.